Në Norvegji bën acar, por rrethet futbollistike të shqiptarëve atje janë ndezur flak. Presim 1500 tifoz nga Shqipëria dhe Evropa, shtoftu dhe disa mira që jemi në Norvegji, kështu që do të na dëgjoni zëri neve shqiptarëve në stadiumin Ullevall, thot Astrid Brovina. Çfarë do të ndodhë nëse zëri shqiptarëve do të dëgjohet më tepër se sa i vendosve, pyetet kreu i Federatës Norvegjeze të Futbollit. Jo, kjo nuk do të ndodhë. Ai ka gabim, përgjigjet Petit Hasani, mendoj se do të jemi 5 apo 6000 shqiptarë në stadium të premte. Jam bashkë dhe njerëzit do të shkojnë për të pushuar, thot portieri i Norvegjisë Jarstein. Edhe ne i festojmë bashkët, por duhet të mbështesim skuadrën e vendit tonë të lindjes. Të premte në mbrëmje mund të jetë marrë zëri, por nëse fitojmë do ta festojmë duke pirë.